Do flasim tani, me këtë do flasim tani. Do flasim tani, do i kemi munguar. Besoj po, do flasim me një nga gazetarët që kemi pasur një lidhje shumë të veçantë, paktën për sezonin, për dy sezonet që unë me Matildën kemi moderuar. Kemi krijuar kështu lidhje në distancë simpatike me njëri tjetrin, gjithmonë i mirë përgatitur Mario Gjini nga Shkodra, i cili shumë i kujdesshëm në lidhje direkte që kemi pasur, dhe kur gjërat ngjisin, ngjisin, kështu që mirëmëngjes Mario. Mario, mirëmëngjes. Flori, mirëmëngjes. Matilda, shumë suksese në këtë rrugtim të përbashkët. Mirëmëngjesi Shqipëri. Faleminderit shumë. Suksese dhe ty në punën tënde të përditshme, por gjithsesi, si e premte që është, pavarësisht se kushtet edhe pas shpinës tënde atmosferike nuk tregojnë ndonjë diell që shkëlqen si saç. Atjetër ne kemi një lidhje të veçantë me shiun si qytet. Pa, por diellin e kemi brenda vetes, dhe brenda vetes kur shfaqet edhe me shfaqje të ndryshme dhe me tema kulturore, sociale, bëhet akoma dhe më e bukur jeta në qytetin e Shkodrës. Dhe nuk ka munguar asnjëherë, në fakt duhet thënë Shkodra është e lidhur përjetësisht me artin e patjetër në mënyrë të veçantë dhe me teatrin Migjeni, që së fundmi ka patur një ngjarje historike. Dhe nuk e teprojmë kur themi historike, sepse është hera parë që një institucion teatror shqiptar përfaqësohet ndërkombëtarisht në një festival të kategorisë së parë, siç është Mes 64, dhe së fundmi ka qenë pikërisht trupa profesioniste e teatrit Migjeni, e cila është vlerësuar dhe natyrisht edhe bërë një parashikje dinjitoze në këtë festival të kategorisë së parë në teatrin kombëtar të Sarajevës në Bosnjë-Hercegovinë me shfaqjen Vizita. Në fakt, shfaqja Vizita është një shfaqje e Davide Jodiqes, një regjisor i teatrit të Sardenjës, se edhe vetë shfaqja Vizita, në fakt, kur e pati premierën botërore në tetor të vitit 2023, ishte pikërisht një bashkëpunim mes teatrit Migjeni dhe teatrit të Sardenjës, dhe kjo ndodhte për herë të parë. Në fakt, mes dy teatrove, ky bashkëpunim ndërkombëtar duke realizuar premierën botërore fillimisht në tetor të vitit 2023, për të vijuar rrugtimin e vetë në disa qytete të ndryshme, në Tiranë, Arturbina dhe Vonë, edhe në qytetet të tjera. Dhe sigurisht duhet thënë që shfaqja Vizita është një shfaqje e cila pati sukses të garantuar, në fakt që në fillim me pjesëmarrje në edicionin e dytë të festivalit teatror Mojsiu, teksa u vlerësua edhe me tre çmime si shfaqja më e mirë, muzika më e mirë dhe skenografia më e mirë. Natyrisht ajo vijoi rrugtimin sërish duke ju rikthyer teatrit Migjeni përsëri, duke u riluajtur diku nga dhjetori i vitit 2023, për të patur pastaj një avancim ndërkombëtar në disa shtete të ndryshme, ku sigurisht rajoni ishte i pari me Kosovën, në Prizren Fest dhe në festivalin ndërkombëtar teatror në Sarajevë. Po sigurisht rrugtimi i saj do të vijoj edhe në të ardhmen, duke bërë që ky bashkëpunim të jetë i gjatë me sa duket. Kujtojmë që Vizita në fakt shënoi edhe shfaqje, një detaj interesant, pra nëse mund të ndajmë, është pikërisht shfaqja e fundit si aktore në 20 vitet e karrierës së saj të drejtuesës, të ishtë drejtuesës të teatrit Migjeni, Rita Gjeka. Ndaj ishte një shfaqje shumë e veçantë edhe për këtë të fundit. Në fakt, Mario, të komplimentoj për gjithë informacionin shumë të detajuar që sot dhe ditën sot nëse e përket shfaqjes Vizita të teatrit Migjeni Shkodër, duket sikur po raportonte një regjisor teatri, në fakt, dhe jo një gazetar i kulturës në rastin më të mirë. Megjithatë, do doja edhe unë të thoja dy fjalë për sa i përket shfaqjes Vizita, e cila ashtu si kundër ti e the shumë mirë, është një nga festivalet më të rëndësishme. Festivali Mes, ai që ti sapo përmendë, është i vitit 1960. Pra është festivali më i vjetër teatror që Ballkani ka, dhe sigurisht aspiratat e gjithë trupave teatrore është të bëhen pjesë e këtij festivali, duke qenë se edhe selektorët që zgjedhin shfaqjet për qenë aty janë shumë të kujdesshëm për të marrë shfaqje shumë të mira dhe për t'ia paraqitur publikut. Dhe fakti që është përzgjedhur Vizita e Davide Jodiqe do të thotë që është një nga shfaqjet më të mira ndoshta që është realizuar në Shqipëri kohët e fundit. Dhe marrë shkas është vërtet Flori, po? Jo, më thuaj. Jo, doja të ndalesha edhe tek fakti që ky përfaqësim i takon pikërisht trupës profesioniste të teatrit Migjeni, vlerësuar si nderi i kombit, i cili e ka vijuar rrugtimin e tij të suksesshëm edhe në këtë sezon të ri teatror me disa shfaqje të tjera, si
siç është premiera, krimi është vetëm I imi, regjizore Zdriada Dervishi, një bashkëpunim në mes trupës profesionistë të teatrit Migjeni dhe atij të teatrit kombëtar. Gjithashtu ka patur një premierë tjetër së fundmi, opera për tre grosh e regjizorit japonez Kunyaki Ita apo Hanjaku, që është një tjetër shfaqje bazuar dhe frymzuar nga Ernesto Liçi dhe e vënë në skenë nga regjizori Rafael Hoxha, I cili është pjesë e fondit të teatrit për tri. Duket që po ndryshojnë shumë gjërat sa I përket teatrit në Gjenin të Shkodër dhe ky është një lajm I mirë. Dhe lajmi I mirë është që pikërisht po ky regjizor, David Jodiçe, do të ketë mundësinë të paraqisë vetëm pas pak ditësh në teatrin kombëtar Faustin. Mezi po e presim ne si publik. Ndërkohë që po në teatrin kombëtar do të kemi mundësi të shohim, besoj, gjatë fundjavës edhe Krimi është vetëm një imi, pra një tjetër shfaqje të trupës së teatrit në Gjenin në bashkëpunim me ato të teatrit kombëtar, pra të regjizores Drejtpërdrejtë Dervishi. Në Universitetin e Arteve, në salën e rreth të Universitetit e Arteve, ndjekës. E ku ka më bukur në fakt që këtë komunikim në ditë të premte në fundjavë ja dedikojmë pikërisht artit dhe kulturës të një qyteti që në fakt djepin kryesor të saj ka artin dhe kulturën. Sa kënaqësi, Mario? Matilda, na pret një rrugtim I gjatë, besoj dhe I ngjeshur deri në fundin e vitit me shumë aktivitete artistike dhe do të kemi mundësi të shpalosim një nga një të pasqyrën ndoshta më gjerësisht edhe përmes raportimeve në Mirëmëngjesi Shqipëri. E besoj që këto janë pjesa agjendës, jo vetëm të asaj tradicionale që ka Shkodra për herë, po në kuadër të festave të ndryshme që do të sjellin pikërisht në Shkodër ndoshta më shumë energji dhe fest. Dhe pavarësisht kësaj, Mario, duhet kemi parasysh se vërtet shkodranët, por edhe ne të kësaj dëgjojmë kënaqemi me aktivitetet dhe rëndësinë që japin artit dhe kulturës, nga ana tjetër shpesh përballen me probleme të shumta sociale, çka do të thotë se misioni ynë është të reflektojmë gjithë çfarë shqetëson dhe shoqëron qytetin e Shkodrës bashkë me artin dhe kulturën. Pa tjetër, janë si dy anë të një medalje, kur flasim për njërën anë të bukur, do të kemi pa dyshim reflektime dhe për anën tjetër të medaljes. E ne të falenderojmë për këtë komunikim sot, urojmë ditë dhe fundjavë të mbarë në vazhdim. Ju përshëndes dhe fundjavë të bukur për të dy ju, e sigurisht edhe për shikuesit e Mirëmëngjesi Shqipëri nga Shkodra. Faleminderit, Mario.